Nëse policia, nëse policia nuk është e zonja, të mbaj 5 vetë, nuk është detyra jote të protestosh dhe të hedhësh gazin mira vetëve aty që protestojnë. Sa të rojqim. Hajde këtu para medjave, diskutojmë këtu. Hajde, janë gjithë këtu. Më të mdhej Ledvin. Ledvin edhe këtu po i presë. Qa kam bërë më që me hedhë gazë? Nuk jam sërbë më zotë një, asë grekë nuk jam. Jam shqiptar, vi protestoj. Unë jam kalimtar të ke fundit. Ke aty kalimtar më, ke fmi, ke... Shiko sa gur janë aty. Me 5 vetë që mund të hedhin gur, nuk e të drejtë të dhunosh njërë qytetarë. Lekoni, shkostoni. Mos arroni se keni të detyrat tjera. Vendoshit, lekoni. Jo gaz, vëlla. Jo gaz. Më gjeni më një polici që është dhunu. Më gjeni më një polici që është prek.